Dhe shteti nuk mundet mbyll syt për para një fenomeni kanceros që në vite ka prekur dhe ka cënuar në qeliz të gjithë organizmin e sigurisë juridike të pronës, duke praktikisht u kthyer në një gangren që pengon zhvillimin e të vendit dhe që i u bie ndesh interesave pasurore të qytetarëve dhe të pronarëve të vërtet. Në këto përpjekje, gjatë saj periudhe të parë qeverisjes, ne jemi njohur me fakte të tmerrshme dhe të pakontestueshme, se si qindra e mijëra hektar tokë janë vjedhur duke përdorur dokumenta të falsifikuara. Është vjedhur dhe abuzuar në shkallë gjërë në një sistem që ka siguruar një lidhje të shkurtër mes grabicëve, pushtetit ekzekutiv dhe pas një dyshim pushtetit gjyqësor. Dhe procesi i të zgjatur i kthimit dhe i kompensimit pronave, si dhe vendimmarrja e deri vitit 2013 në të fush, nuk kanë bërë asgjë tjetër përveç se kanë krijuar kushtet optimale për zgjerimin dhe intensifikimin e gjithë këtij kanceri në organizmin e vendit tonë. Prandaj është shumë e rëndësishme që reforma rrënjësore e pronës, që do t'i japë fund kësaj historie pa fund që ka bërë Shqipërinë një vend ku nuk merret vesh, nuk e merr vesh i pari dytin kur vjen puna tek prona,